Zyrtari i shërbimit korrektues në Prizren Gazmen Thaçi thotë se për të 44-ën herë me radhë vullnetarisht është duke dhuruar gjak dhe sot ndjehet më ndryshe se erave të kaluara pasi që një gjë të tillë po e bën në këtë ditë të veçantë për kombin tonë. Sot unë dhuroj gjak për herë të 44-të. Po, sot është një ditë e shenjtë për gjithë shqiptarët dhe bashkë me kolektan kemi vendosur që në derë të kësaj dite të dhurojmë gjak për gjithë ata të cilët kanë nevojë për këtë produkt kaq të nevojshëm. Për shpëtimin e tyre, për shpëtimin e shumë jetrave që ka nevojë për këtë prodhim të rëndësishëm. E bashkim Mallaku mbikëqyrës në shërbimin korrektues tha se të vetëdijshëm për rëndësinë që ka dhurimi i gjakut për njerëzit në nevojë, ne pas organizimit të parë vullnetar për nderit të ditës së mësuesit në vitin 2019, kemi përgjedhur fezat e lavdishme të nëntorit që sërish të dhurojmë gjak, tha ai. Në është viti 2 që kemi organizue, kështë si institucion kemi organizue është hera 4 mënyrë institucionale mënyrë kolektive që kemi jarë. Për këtë fest është hera 2. Kemi zgjedhur këtë fest për shkak që për shqiptarët është ditë e shenjtë, dia që janë disa festa shumë rëndësi për shqiptarët në përgjithësi. Është në kritja e flamurit më 112 në Vlorë, është dalja në shesh e UÇK-s, edhe ajo është e shenjtë për neve, domthonë që ka kontribuar për këtë ditë për me dhënë në gjakt për qlirimin e Kosovës, edhe është ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashtarit. Ata në fund apeluan që njerëzit të dhurojnë gjak, sepse një gjë e tillë na bën më human ndaj atyre që luftojnë me sëmundje të ndryshme dhe për t'ia shpëtuar jetën e tyre, than një zëri ata. Kisha bërë mesazh se kjo është një pikë gjak që e dhurojmë e shpëtojmë një jetë. Unë kisha dhënë një mesazh për tritë dhe trejat në përgjithësi që jepni gjak se shpëtojmë një jetë. E parë urim e festa të gjithë shqiptarëve ku të shkojnë, festa flamurit, dhe kam një mesazh të vinë të gjithë, mos të hezitojnë, po të dhurojnë gjak sa më shpesh, sepse është një punë shumë e lehtë, por shumë e vlefshme, sepse një pikë gjak të na shpëton jetën. Prandaj apel gjithëve, ata njerëz që kanë shëndet e mirë, mos të hezitojnë, po të vinë të japin gjak sa më shpesh. Edhe është një punë shumë e madhe për gjithë ata që kanë nevojë. Ndryshe këta zyrtar njoftuan në fund se ky aktivitet tashmë do të jetë tradicional gjatë festave të nëntorit. E ky veprim i këtyre të punësuarëve është vlerësuar tetë human nga zyrtarët e repartit të transfuziologjisë së Spitalit të Prizrenit dhe se sipas tyre ky shembull duhet të ndiqet edhe nga punëtorët e institucioneve të tjera.